Përshëndetje shikues të nderuar, po takohemi edhe në një edicion tjetër të Automanit. Këtë javë kemi një veturë mjaft speciale për ta prezantuar. Fjala është për modelin T-Roc nga kompania Volkswagen. T-Roc-u, siç e shihni, është i bazuar në modelin Golf, por ky është më i madh, është më fort i ndërtuar dhe ka më shumë hapësirë. T-Roc-u për herë të parë është prezantuar me 23 gusht 2017, ky këtu është modeli 2018. Siç e shihni, jemi në qytet. Kjo tregon që kjo veturë është e përshtatshme mjaft shumë edhe për qytet, po edhe për terrene të vështira. Mos të harrojmë që kjo veturë hyn në kategorinë e veturave SUV, po është një SUV më i vogël se të tjerët dhe tregu drejt mua po më pëlqen mjaft shumë. Kështu që për më shumë detaje në vazhdim. Volkswagen ka zgjeruar gamën e tij me një crossover të ri të zhvilluar kompakt, Volkswagen T-Roc. Opsione të shumta, dekorime të zgjedhura nga klienti dhe dizajn unik dy ngjyrësh. Volkswagen ka kuruar edhe opsionet e këtij modeli duke garantuar që në modelin bazë të ketë sistemi si Front Assist Area Monitoring, vëzhgim përpara makinës, City Emergent Braking, frenim automatik emergjence i cili përfshin Pedestrian Monitoring, identifikimin e kompësorve, si dhe gjëra më tradicionale për shembull, klimatizator, fenerët LED e të tjera. Paketa HAI për DSG e asistencë për shoferin Adaptive Cruise Control, Traffic Jam Assist, Emergency Assist, Lane Assist, Blind Spot Monitor Plus, Rear Traffic Alert and LED Headlights with Light Assist. Pasqyra jashtme me palosje elektrike me ndryshim rrethues, ndryshimi lehtë automatik në pasqyrën e brendshme, aktivizimi automatik i dritave, Coming Home dhe Leaving Home Function. Për të vazhduar me karakteristika digitale inovative, gjeneratori i ekranit të informacionit aktiv e lidhën në mënyrë ideale ndërmjet Volkswagen CarNet, motor efikas me motor turbo të shkath dhe të projektuar për rehati. Me këtë konfigurim, Volkswagen sjell një shtyse të re për klasën kompakte SUV. Dimensione koncize të jashtme, një nivel i lartë i funksionalitetit të brendshëm, një mjet i gjithanshëm, i disponueshëm me rrota të përparme ose me të gjitha rrotat standard. Poshtë levës së mashit ofron përzgjedhjen e programit të guidës, gjë që rikonfirmon se T-Roc është një SUV me tërheqje 4x4 dhe i gatshëm për aventurë. Bëhet fjalë për një model inovativ ku ndryshimet janë të dukshme, jo vetëm në pamje moderne dhe rinore, por sidomos në profil, ku T-Roc shpalos karakteristikat në pjesën e parafongëve dhe në linjën e profilit, të pjerët në pjesën e pasme për t'i dhënë një pamje vërtet sportive. E tash është koha e vozitjes të T-Roc-ut. Me të vërtet gjirimet, emisionet e tjera kemi gjiruar në rrugës të marë rale, kisha me thonë. Kjo është hera e parë që po gjiroj në një rrugës të urbane në qytet. Në fillim të regova që T-Roc-u hyn në kategorinë e veturave SUV, po është mjaft e përshtatshme edhe për rrugët off-road, në teren të vështirë, po edhe për qytet, sepse do të thonë është bazuar në modelin Golf, por është modifikuar. Është modifikuar në aspektin që është më i madh, është
tërheqet me 4 rrota, ka më shumë hapësirë dhe është më i lartë, do të thonë është në kategorinë e veturave sa ose më mirë problemi Jeep. Ky model është me motor 2.0 TDI, cili prodhon 150 kuaj fuqi me ndrrusin e shpejtësive DSG automatik 7 shpejtësi, i cili 100 km i arrin për 8.4 sekonda dhe tërheqjen e ka me 4 rota, do të thonë 4x4. Ky është modeli, do të thonë kuptohet, ky është modeli 2018, ku për herë të parë është prezantuar në vitin 2017 me 23 kusht. Thonë, materiali brendshëm interiëri, nga më thonë që më pëlqen mjaft shumë, ka një material fort, thonë butonat janë në vendet e caktuara, brendësim interiërin e ka si që në modeli Golf, dhe më thonë Golf 7 2018, kur para 2 jave kemi prezentuar atë. Shtofi është vërtet i rahatshëm. Unë e para se me fillu emisionin në ula dhe mbrapa, që që më mëlla me thonë që dhe mbrapa është kërë hapësirë shtu të mjaftueshme për të ullër 4 veta, por edhe 5 pse jo. Thonë një vetur ekonomike, ashtu si për qytet, ashtu edhe për off-road. Mu që kam pëlqen është frontline assist, sepse shoferi caktën distancën ndërmjet veturave dhe vetura mënyrë automatike e mban distancën e caktuar, për shembull 15 metra, 20 metra, vetura ka më bajt. Më thonë, kur vetura largohet, vetura që është përpara, vetura jep gaz, më thonë ja afrohet, e mban distancën e sakt. Gjë që mund pëlqen mjaft shumë shkaku që edhe në rrugë të larta, por edhe në qytet kur është kur ka të lëvi, si që është tash, është mjaft i mirë. Kështu, për momentin jem një rreth, ka vetura mjaft shumë dhe të senzorat që jem brapa, ma të rejshin vëmendin të në mrapa dhe para, ma të rejshin vëmendin të në kohën. Kjo vetur ka disa loje të vëzitjes, më më thonë është loje vëzitjes, është loje vëzitjes eko, ku eko nuk janë rrotullimet më vla, dhe më thonë hargjimit janë sa më të vogla, po ashtu kemi edhe off-road, kemi edhe lojnë e vëzitjes normal, kemi edhe sport. Po, unë për momentin jam eko, sepse jam në qytetë dhe me të vërtit më në tonë që pështu nuk zhvillon e shpici, po nuk kam nevoj, shtu që jam në zojnë eko. Tregova që është i mirë edhe për, është i mirë edhe për terenet të vështira, sepse është 4x4 edhe bëjmë vëturën që tjetë më e fëqishme dhe më e mirë për terenet me vështirësi. Ka dhe me thonë, timonin e ka multifunksional, është nga lëkura, ka 2 USB, ka SD card, e ka navigacionin, e tash, për navigacion për qenë, sepse të ekrani kështu kryesor, që ka mundi me bo? Mundi me bo që navigacionin mundi me transferu të ekrani për balë shoferit që është, që shoferi me pas një qasi matë mirë të navigacioni, por edhe të komunikacioni dhe me pas më shumë vëmendje tek vëzitja. Pa ashtu është, dhe me thamë, në opcioni radio, media, phone, ku mundi me lirë telefonin të uaj ndërmjet përmjet Bluetooth-et dhe mundi me kontrolu aplikacionit të ndryshme. Pa ashtu kemi edhe opcionin, dhe me thamë, vehicle, ku mundi me pa për problemin që vetura i ka, dhe me thamë presionin në goma, hargjimet, vajen, kilometrat e shumë gjana tjera. Po ashtu, nuk duhet harruar që kamera, dhe me thamë, ka rreth e rreth veturës,
po ashtu, edhe është parking assist, parking assisting ku në mënyrë automatike vetura parkohet, do të thonë, për ata që kanë problem me parking, lirisht mundet me prej kështu parking assist, vetura do të vetë parkohet. Nëse nga jashtë T-Roc na lep përshtypje më të mira duke ftuar në bord, dizajni i brendshëm është tërësisht Volkswagen, a i sa të bënd të ndihesh shumë rehat, sikur të kishim hypur edhe më parë. Ka një pamje koherente me dizajnet e fundit të Volkswagen, por çdo gjë është në vendin e duhur dhe distancat nga komandat e ndryshme janë optimale. E njëjta gjë vlen edhe për bagazhin, pavarësisht se forma duket pak e ulët në pamje të parë. E kush mund t'i rezistojë T-Roc-ut? Dizajni i tij unik krijon një pamje që nuk mund të harrosh shpejt. Në pamjen e pasme, ka dritat e pasme të kuqe në teknologjinë LED theksojnë pamjet e vetbesimit. Dritaret e pasme dhe dritaret anësore të pasme gjithashtu errësohen dhe përshtaten aq mirë në pamjen e përgjithshme sportive të T-Roc-ut. Errësimi thith një pjesë të dritës së diellit dhe kështu siguron një ndryshim të veçantë në brendësi. Interieri zgjidhë ndryshimi i ambientit ju zhyt në një atmosferë të këndshme. Sedilet e rehatshme për shoferin dhe pasagerët ofrojnë mbështetje të dukshme në anën e pasme dhe ndihmojnë të uleni në mënyrë të këndshme edhe në udhime më të gjata. Tek Baki Automobile do të gjeni modelin SUV më të vogël të familjes së madhe të Volkswagen. T-Roc, ju mirëpresim.